Një ngjarje e pazakontë dhe tepër e rëndë është shënuar në Vlorë në orët e fundit. Era e fortë ka dëmtuar varet publike të qytetit në zonën e Babicës. Rrëzimi një pishe shekullore, e cila është shkëputur me gjithë rënjë, ka bërë të mundur ngritjen nga themeli të një qivuri dhe ka dëmtuar shumë vare të tjerë. Mësohet se janë më shumë se 5 vare të dëmtuar, ndërsa autoritetet vendore ishin në vendin ku ndodhi edhe ngjarja për të parë nga afër situatën dhe dëmet e shkaktuar. Sipas punojësve që merren me mirëmbajtjen e varezave të qytetit, në orët e para të mëngjesit, teksa morën informacion për këtë rast, mbërritën këtu edhe familjarët, të cilët interesoheshin për të evidentuar dëmet që mund të ishin shkaktuar në shtëpinë e fundit të familjarëve të tyre. Kjo është një nga ngjarjet më të rënda të ndodhura ndonjëherë në varezat e qytetit. Rrëzimi i një pishe shumë vjeçare ka dëmtuar disa varre këtu në varezat e qytetit të Vlorës, por siç ndiqni edhe nga pamjet në ekran, janë duke u evidentuar në këto momente dëmet që janë shkaktuar nga rrëzimi i kësaj pishe si pasojë e erës së fortë që ka rënë gjatë natës. Ngjarja prej shkaqeve natyrore ka ardhur edhe nga mungesa e vëmendjes së duhur, nga ndërmarrja e gjelbërimit në Bashkinë e Vlorës, e cila nuk ka kryer shërbimet e nevojshme në bimësi, duke sjell edhe kalbin e pemëve, të cilat në këto kushte bëhen një rrezik potencial për t'u rrëzuar. Ndërmarrja e gjelbërimit duhet të ketë më shumë respekt për të vdekurit dhe të bëjë detyrën në drejtim të mirëmbajtjes së varezave, me qëllim që të mos kemi ngjarje të tilla që mund të përsëriten në të ardhmen. Ndërmarrja e varezave të qytetit dhe ajo e gjelbërimit duhet që të jenë më të përgjegjshme për të ushtruar detyrën, duke pastruar varezat ku shpesh bari deri në disa centimetra është prezent dhe ku rrezikohet edhe jeta e familjarëve nga gjerprind dhe zvaranikët e tjerë.